Fundjava në pikën e kalimit kufitar të Morinit, ka nisur një fluks të lartë të mjeteve dhe qytetarëve të Kosovës të cilët i drejtohen bregdetit shqiptar. Vetëm në orët e para të ditës së shtunë, në pikën e kalimit kufitar në Kukës, Morin, kaluan rreth 5600 ato mjete të vogla dhe autobus me rreth 9800 qytetarë, një pjesë të cilëve ka nisur edhe pushimet sezonale. Pavarësisht fluksit të lartë, nuk e krijuan rradh teksa zbatohet marrëveshja e dy qeverive për kalimet pa kontrole në kufi për sezonin turistik, e cila mori fuqi nga 1 qershori. Kjo marrëveshje për qytetarët e Kosovës është lehtësuese për shmangjen e pritjeve në kufi. Mosi pa probleme. Shumë e mirë. Çka çyshën? S'ka çysh tjetër. Cilin vend tjetër? Na një vendim. Velipo i Shenzhen-dors, çto tre vana. Fillon për Shenzhen pak. Për pushimin e për një javë. Mirë shumë mirë, këtu mirë. Ka pak shi kalo, po mirë. Këtu mos po këqyrshin gurgjo, këtu shumë mirë ish. S'po këqyrshin gurgjo këtu. I shumë mirë, që ashtu duhet. Një pjesë e tyre mendoj se kontrollet nuk duhet të jenë mes Shqipërisë dhe Kosovës në asnjë periudhë të vitit. Për një 4-5 ditë. Mirë. Pa të loshe, as kontrol, as zë. Qysh është mirë, këtu s'do të më pasë kufi heq, se ne jemi vlozën. Për atë arsye, ty s'duhet as kufi as heq. Prej 1 qershori të këtij viti ka nisur zbatimi i marrëveshjes së ndërqeveritare për kalimin pa kontrole në pikën e përbashkët e kufitare Kosovë-Shqipëri. Kjo për të shmangur edhe rrallët e gjata që mund të krijohen si pasojë e fluksit të madh të automjeteve të shtetasve kosovar që vijnë për të kaluar pushimet verore në Shqipëri.